Te jeti ashpër është treguar Ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi me drejtuesit e Institutit të Sigurimeve Shoqërore Rajonale. Klosi ka hedhur akuza për mos realizim të ardhurash, ndërsa tha se janë mbi 3.000 gjyqe në vit e 100 ankesa nga pensionistët. Fakti që kemi rreth 3.000 gjyqe në vit dhe kemi vetëm në fushën e pensionit, të cilët qytetarët, pensionistët, njerëz të pambrojtur në një mënyrë ose një tjetër, njerëz të cilët kanë një drejt të fituar me punën e gjithë jetës, shkojnë në dyert e gjykatave, duhet na shqetësoj shumë. Fakti që vetëm ministri vin me 100 ankesa në rangun rreth 900 apo në institucionet tona, duhet na shqetësoj shumë. Së shpeti Ministria e Mirëqenies do t'i drejtohet Këshillit të Ministrave për disa ndërhyrje në ligj. Një vërejtje shumë me vënde qytetarëve dhe s'duhet ndodhi asnjë vërejtja për humbje të viteve të punës. Një vendimi Këshillit Ministrave për njohjen e periudhave të punës dokumentuara me laps është e pafalshme që megjithse i kemi regjistra të arkivuara, të skanuara, të ruajtura pranë këtij arkivi, vazhdojmë të drejtojmë me mira qytetar pranë dyert të gjykatave. Ndërkohë Astrid Hado, drejtori Institutit të Sigurimeve Shoqërore, theksoi se është ulur numri kontribuesve vullnetar e për këtë renditit disa arsye. Ky masalizimi i tardhëve nga sistemi shoqëror ka qenë kryesisht nga masalizimi i tardhëve për sa i përket sektorit të vetëpunësuarve në Bujqësi. Falja e madhe që u bë në 2014 dhe si më thënë mediatizimi që u bë kësaj falje solli një bum mbledhjes së tardhëve në fund të vitit 2014, çka në një farë mënyrë uli dhe numrin dhe interesin e femrave për të paguar në 2015. Deklaratat u bën gjatë analizës vjetore të Institutit të Sigurimeve Shoqërore.